Përshëndetje, dashur shikues, mirë se vini në Agora News. Do të flasim mbi situatën politike në Kosovë, teksa vendi shkon drejt zgjedhjeve të parakohshme të përgjithshme parlamentare pas krizës për mos zgjedhjen dot të presidentit të vendit. Për të folur për këtë çështje, por edhe tematika tjera që kanë lidhje me Kosovën, ne kemi të ftuar profesorin e shkencave politike, zotin Nexhmedin Spahiu. Zoti Spahiu, përshëndetje. Përshëndetje. Zoti Spahiu, çfarë do të thotë situata në cilën gjendet sot Kosova, teksa më 7 qershor do të mbahen zgjedhjet e parakohshme të përgjithshme parlamentare, duke qenë se këto ishin rezultat i një krize që nuk mundi të zgjedh dot presidentin e vendit? Po, besoj ne po futemi në krizë akoma më të thellë tani me zgjedhje, sepse në këtë zgjedhjet janë një zgjidhje juridike, po jo një zgjidhje reale e problemit, sepse edhe nëse tani Albin Kurti merr 10 deputet më shumë apo 10 deputet më shumë, nuk e ndryshon situatën, dhe kemi prapë të bëjmë me të njëjtën situatë problematik ku do të duhet të shkohet sërish në zgjedhje. Por ajo që do të mund të ndryshonte ngërçin politik, që do të zgjidhte ndryshimi i qasjes së liderëve politik ndaj këtij problemi, dhe të shohim ndoshta pas këtyre zgjedhjeve mos helbete ndonjëri prej liderëve politik ndryshon qasjen dhe arrihet deri të zgjidhje. Në këtë rast, Po, gjithsesi, problemi Po. Problemi është kushtetuta e vendit, e cila nuk është adapt konstruktit ton mental. Do duhet që presidenti të zgjidhej direkt nga populli, dhe të mos kishim kriza. Ne do të kemi vazhdimisht kriza sa që do të vije zgjedhja e presidentit, sepse shoqëria jonë është një shoqëri e përçarë, si të gjitha shoqëritë ballkanike, ndoshta edhe më shumë. Edhe kushtetuta që është bërë hartuar për Kosovën është një kushtetutë që ka të bëjë me shoqëri moderne, me shoqëri të avancuara, ndoshta për atje, për Gjermaninë, për vende, do të thonë, që kanë një demokraci të zhvilluar, për Finlandën, por jo për një vend ballkanik, siç është Kosova. Të gjitha vendet e Ballkanit zgjedhjen e presidentit e bëjnë në mënyrë direkte, përjashtimisht Kosovës dhe Shqipërisë. Dhe ne mund të jemi më budallënjtë të Ballkanit, po s'mund të jemi më të mençurit e Ballkanit që vetëm ne ta bëjmë ndryshe nga të tjerët zgjedhjen e presidentit. Dhe prandaj kemi këtë vazhdimisht kriza sa herë që duhet të zgjidhet presidenti. Zoti Spahiu, Albin Kurti cilësoi opozitën si fajtore kryesore, pra përgjegjëse kryesore për mos zgjedhjen e presidentit. Në këtë rast, kush ishte fajtori kryesor sa i përket krizës politike që u prodhua dhe më pas që çoi në këtë situatë ku tashmë Kosova do të shkojë drejt zgjedhjeve të parakohshme të përgjithshme parlamentare? Tani Albin Kurti atë punë ka, edhe po atë punë ka që të fajsoj Albin Kurtin, por çështja qëndron realisht që ky ngërç, përveç asaj që do të thotë, nëse që thash, problemit që imponon kushtetuta e vendit që është jo adekuate për shoqërinë tonë, nëse do të futet në kush janë akterët dhe fajtorët pse ngërçi nuk mund të zgjidhet, atëherë janë dy gjëra. Është kooperacia e tepërt e Albin Kurtit dhe është qyqarllëku i liderëve të opozitës, P D K-s dhe L D K-s në radhë të parë. Jo aleancës, e cila nuk ishte në këtë lojë për shkak të numrit të vogël të deputetëve, ku në fakt Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës ishte e vetmja parti që kishte qëndrim tamam, sepse ajo kandidoi liderin e saj Ramush Haradinajn, edhe pse gjasat që ai të zgjidhet ishin të vogla për shkak të, edhe nëse Albin Kurti do të vendoste të bënte koalicion, po mendoj t'i jepte Ramushit postin e presidentit, nuk i bënte dot numrat. Kështu që Derisa Albin Kurti u tregua tepër koprrac, liderët e LDK-së dhe PDK-së u treguan tepër qyqarë, nuk duke mos kërkuar, nuk mos qenë gjendje të kërkojnë as edhe një kandidat, duke mos qenë gjendje ta propozojnë as edhe veten e tyre për president të vendit. Kështu që kjo është arsyeja pse kemi ngërçin dhe tash do të shohim se votuesit kujt do t'ia faturojnë më shumë, Albin Kurtit apo liderëve të apo opozitës për të ngërç. Qoftë më faj ndodhet tek të dy, domethënë të dy, si të them, cilësi, pra dhe njëherë po përsëris, qyqarllëkut të liderëve të LDK-së dhe PDK-së dhe për koprracisë së tepër të Albin Kurtit. Po rolin e Vjosa Osmanit, si e shikoni në këtë rast, e cila pas mos zgjedhjes së presidentit, pra mos arritjes së një konsensusi për të zgjedhur presidentin, bëri një reagim përmes një video ku në sfond kishte presidentin Ibrahim Rugova dhe apelonte për t'i dhënë fund përçarjes, urrejtjes dhe për të vendosur interesat e popullit përpara politikës. Në këtë rast, si e shikoni lojën që po bën Vjosa Osmani, e cila në fakt nuk ishte një emër, pra midis atyre që u propozuan për të qenë kandidate për presidente? Ajo, natyrisht, tani është në fushatë zgjedhore dhe në momentin që pa që nuk do të rizgjedhet presidente, ajo filloi fushatën e vet dhe kjo shumë gjëra mund të thuhet dhe mund të thuhen pse nuk i bëri sa ishte presidente, nëse veç që po mendoj ka gjëra për të thënë, por gjithsesi ajo do të jetë një lojtar i fortë në këtë garën zgjedhore dhe do të jetë më, si të them, më skifter se sa liderët të tjerë të opozitës, për shkak të karizmës së saj, për shkak të guximit të saj, edhe për shkak edhe të paskrupullsisë së saj. Është ajo ndër të gjithë liderët politik kosovare është më skrupullta nga të gjithë. Kështu që kjo është një ndihmesë për të. Si mendoni, apo rikthehet Vjosa Osmani tek LDK-ja, duke qenë se ka zhvilluar një takim pothuajse sekret, por që më pas u përballën edhe me mediat, me kryetarin e LDK-s Lumir Abdixhikun, ku theksuan të dy se ishte një kafe mes mish? Në këtë rast, Vjosa Osmani po rikthehet tek LDK-ja apo çfarë loja po bën në këtë rast? Jo, ata janë në negociata për të shkuar, domethënë, në garë zgjedhore, unë besoj si një koalicion në mes një liste që do ta përpiloj Vjosa Osmani dhe LDK-s. Ky do të jetë, besoj, epilogu i këtyre negociatave. Do të jetë një marrëveshje mes tyre, kush do të kandidoj, po edhe me sa kandidat lista Vjosa Osmanit brenda LDK-s, në cilët numrat do të pozicionohen e tjera, edhe pse numrat, domethënë, nuk është atë të vendosësh në fillim që të zgjedhësh. Ti mund të zgjedhësh edhe në deputeta nëse je i fundit në listë, edhe mund të mos zgjedhësh edhe nëse je i pari në listë, por pak a shumë edhe kjo renditje ka një efekt psikologjik para votuesve, kështu që prandaj po bëhet edhe betejë mes tyre se çfarë, kush ku do të pozicionohet. A ka, po themi, një lëvizje kundër Albin Kurtit, në këtë rast të Vjosa Osmanit, dhe nga ana tjetër Albin Kurti, po themi, nuk e duron dot më Vjosa Osmanin, pra a ka i përplasje midis tyre? Natyrisht që ka përplasje, jo sikur mos ekzistonte kjo përplasje, të paktën Albin Kurti ta rikandidonte sërish për presidente, por nuk e bëri për shkakun e thjesht që ajo përplasja veç se kishte filluar dhe Albin Kurti e dinte se po të zgjedhej Vjosa Osmani, rizgjedhej presidente, Gjithë mandatin e saj do ta shfrytëzonte për të për të sulmuar Kurtin, kështu që ai e hoqi me kohë. Ai e tradhtoi atë para se ajo ta tradhtonte Kurtin. Thjesht tani në këtë betejë politike, natyrisht që shigjetat e Vjosa Osmanit do të drejtohen kundër Albin Kurtit. Sa më shumë, sa më ashpër që do të targetojë, do të sulmojë, aq më shumë të saj që të korrë sukses në këto zgjedhje. Si mendoni, a do të jenë zgjedhjet e 7 qershorit një zgjidhje për situatën politike në Kosovë, apo Kosova po shkon drejt skenarit të Bullgarisë, ku ka hyrë në një cikël të atillë krize politike që vazhdimisht mban procese zgjedhore? Fatkeqësisht, gjasat të mëdha, mos them 99%, janë që futemi në vorbullin e cikleve zgjedhore të pafundme, me institucionet e përkohshme, me dhe jo vetëm po të ndodhë çudira, atëherë mund të kemi një qeveri dhe president pas tyre zgjedhjeve. Zoti Spahiu, të kalojmë pak në seancat që do të mbahen më 11 deri në 15 maj ndaj Hashim Thaçit dhe të tjerëve në gjykatën, në dhomat speciale në Hagë. Ju si e shikoni këtë proces dhe çfarë po ndodh konkretisht me Hashim Thaçin dhe të tjerët? Tani ajo është një gjykatë e Kosovës që financohet nga miqtë e Kosovës, nga Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Norvegjia, Zvicra, Turqia dhe Britania e Madhe. Kështu që ku gjykatës dhe prokuror janë të huaj, besoj që janë ndërkombëtar, dhe se si do të jetë gjykimi i tyre, domethënë për në fund të këtyre proceseve, verdikti i tyre, nuk mund ta dim, sepse në kriteret të cilët ne jemi mësuar ta shohim drejtësinë në Kosovë dhe në Shqipëri janë krejt ndryshe nga ato ndërkombëtare, dhe ata edhe mund t'i lirojnë edhe mund t'i dënojnë, nuk do të më befasonte as njëra dhe as tjetra. Nëse Hashim Thaçi shpallet i pafajshëm, a mendoni se do të rikthehet në politikën aktive, megjithëse deri diku ai e ka, domethënë, e ka shprehur të qartë që mund të jetë në politikë, por jo në politikën aktive? Nëse ai kthehet, nëse ai lirohet tani, ai do të kthehet fuqishëm në skenën politike të Kosovës. Ajo, madje nëse verdikti ndodh para 7 qershorit, dhe nëse ky verdikt është lirues, sigurisht partia e tij ka gjasa që t'i fitojë zgjedhjet. Është e ndryshon rrënjësisht skenën politike të Kosovës lirimi i Hashim Thaçit. Por nëse dënohet, sidomos nëse verdikti vjen i dënimit do të para 7 qershorit, atëherë PDK-ja do të ishte shkërmoqur dhe domethënë rezultatet e saj do të ishin shumë më të dobëta se sa në zgjedhjet kombëtare të 28 dhjetorit. Nëse Hashim Thaçi shpallet i pafajshëm, lirohet dhe rikthehet në politikën aktive në Kosovë, a mendoni se ky mund të jetë fundi për Albin Kurtin? Ndoshta jo fundi, por do të jetë një, si të them, do të jetë një shkërmoqje e tij e madhe, do thotë, sepse argumentet të cilat i ka Albin Kurti për të hipur në nuk ka. Populli i Kosovës është popull harrash, ka harruar se për çfarë është akuzuar Hashim Thaçi, që për korrupsion, për gjërat të tjera, që 5 vite është folur për të vetëm si im, si shqiptar, si. dhe nëse ai do të arrinte të dilte edhe i fitimtar në këtë proces, sigurisht që ai do të kthehej furishëm dhe argumentet e Albin Kurtit për ta sulmuar sërish atë do të binin në ujë. E kështu që do të ishte në pozicion jashtëzakonisht të keq Albin Kurti nëse Hashim Thaçi do të kthehej i pafajshëm nga Haga. Zoti Spahiu, dhe një pyetje fundit, shefi i KFOR-it në Kosovë ka deklaruar se që prej sulmit të Banjskës në Kosovë, situata mbetet e qetë, por është e brishtë në këtë rast dhe ka shumë gjasa që mund të ketë tensione në të ardhmen apo në vijimësi. Sa i përket kësaj deklarate, ju si e cilësoni në këtë rast? A ka vërtet një tension në ajër dhe si shikohet edhe në Mitrovicë kjo gjë? Ka një rrezik të brendshëm, domethënë Kosova rrezik nga serbët në Kosovë. Domethënë ky rrezik është eliminuar domethënë me Banjskën. Kosovën, shtetin e Kosovës tani e rrezikojnë vetëm shqiptarët. Domethënë vetëm nëse kështu bëjmë kështu budallallëqe si mos zgjedhja e presidentit, mos zgjedhja e qeverisë e kështu gjërash, nëse në këtë mënyrë mund ta shembim shtetin e Kosovës duke bërë kësi lloj budallallëqesh. Por jo nga minoriteti serb, më Kosova nuk rrezik. Tjetër rrezik ka vetëm për një sulm ushtarak nga Serbia dhe në një rast oportun ndërkombëtar Serbia nuk do të hezitonte ta bënte këtë. Nëse do ta dinte që reagimi ndërkombëtar ndaj Serbisë do të ishte i vakët, ose kur do Serbia ta perceptojë një reagim të vakët ndërkombëtar, ajo do ta bëjë këtë gjë, pa hezitim. Kështu që, përderisa situata në skenë ndërkombëtare është e brishtë, për shkak të luftrave të shumta në Ukrainë, në Gazë, në Liban, në Iran, e kështu, me radhë, derisa ka tensione të tilla nëpër botë, atëherë mbetet rreziku për një sulm të Serbisë mbi Kosovën mbetet shumë i madh. Thotë, ka përqindje të madhe të rrezikut. Gjë shumë me vend deklaratën e komandantit të KFOR-it. Zoti Spahiu, unë ju falenderoj që ishit në Agora News. Çdo të mirë. Dashur shikues, bashkë do shihemi në intervista të tjera, por mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube.